Këshilli i qarkut të Shkodrës që nga kjo e hënkar dhe sekretarin e këshillit, me 19 vota pro dhe asnjë vot kundër, ish kryetari i bashkisë Valdejës Gjon Marku, i propozuar nga Partia Demokratike, do të ketë këtë post në këtë institucion, i cili drejtohet nga e djathta në Shkodër. Në procesin e votimit për zgjedhjen e sekretarit të këshillit të qarkut, votimi u kryer për kandidatin zotin Gjon Marku. Nga verifikimi i fletë të votimit rezulton, në votim morën pjesë 19 këshilltarë, fletë votimi të gjetur në kuti 19, fletë votimi të vleshme 19, fletë votimi të pavleshme 0. Sekretar të këshillit të qarkut Shkodër, zotin Gjon Marku, ka marrë 19 vota pro dhe 0 vota kundër. Emëron sekretari i këshillit qarkut Shkodër, zotin Gjon Marku. Sekretari i zgjedhur tashmë, Gjon Marku, para antarëve të këshillit, ka garantuar se do të jetë në shërbim të gjithë këshilltarëve. Do të punoj me përkushtim duke zbatuar ligjin 8652 nenën 37, ku do të jem një koordinator i rregull mes kryetares, antarëve të këshillit qarkut dhe administratës. Për zhvillimin e qarkut Shkodrës, pa dallim partiak, por si mas kriterëve dhe ligjeve në fushi. Tashmë kryet edhe konfigurimi i plotë dhe i këtij institucioni, i cili gjatë kësaj mbledhje ka zgjedhur edhe komisionet respektive.